you for that. Si jemi si kaloni, që kemi me toloni, mirini. Zonja dhe zotrin, duhet më bëni një ndër të vogël. Mundësisht edhe policit, edhe nga policit e duhet të. Të lëshojmë një klithëm që të vejë deri te kryeministria, të themi fjalët rrok të teatri, këtë të themi me gjithë shpirt, të gjithë. Rrok teatri! Ju falenderoj shumë. Arkitekti italian që ka bërë këtë Tiranën e bukur, arkitekti italian që ka bërë këtë Tiranën e bukur, që shpatalloj këj kriminelit, ka thënë që Tirana do jetë një nga kryeqytetet e bukura të Europës, sepse ka mal. Më gjeni kush mali? Veni kokën, shikoni. E zhdukën dajti, në kërë plera, zhdukën dajti, nuk ekziston më dajti. Zonja dhe zotri, mua më përqenjë shprejtë popullore, më përqenjë edhe i përdore e pasere. Fjalla vjenë, fshati digjet e kurva krijet, se kush është kurva e gjeni juve. Zonja dhe zotri, teatri është tempo. Në teatr futën të gjithë njërëzit, pa dalin të e krahin e ideje. Aty shikojnë të gjithë vetën, se kjo është e keqja e teatrit, se është pasqyrë. Dhe është një pasqyrë e madhe, ku të gjithë shikojnë vetën. Edhe këta udejca ta në trima kanë parë vetën aty, kanë parë se qërpera që janë, qëfar në dyrësira që janë. Edhe thanë, ta heqim dhe të zhukim këtë se krymë në bën hatanë. Zonja dhe zotrinë, ju kam shumë gjanë një duhe shumë. Unë jam një protestus i vogën, po unë dhejtirje të gjithë protestusve, të gjithë njerëzve, nga to që janë, të ngrijemi, mos të rrim barkas se, po ndekën barkas kemi kurizit zbuluar, dhe në shkenë në këmë që më pësira, të ngrijemi të gjithë. Nusë të mëmanë të kryshterë, jemi keqë, të ngrinit që të gjithë gjemë e pleqë. Ju falenderoj shumë.